Nuk të pengon të veriu, për me zhvillu arsimi. Nuk të pengon të veriu, për me përmirësu shëndetësin, ekonomin, mirit rruga. Dhe më thë, këto nuk duhet neve me na udhon një kartë e veriut për me mblu këtë tjera. Dhe më thash për fillim, ishtu që nëse kryeministri prap ka me vazhdu edhe me videot që i pan tash, të vetë vendosjes, është mirë me thonë po në regull, unë nuk e më hoj progresin në veri, qëftë që edhe si kontrol që nështë ashtë hapi parë dhe integrimi do të më ardhë natyrshëm për mes prapë, se nuk mundet si dore fort më ardhë për mes policisë, po do të më ardhë edhe për mes shërbimeve të tjera, me më integru atje, dhe unë qka bëj, Leo nuk jëmë analitik atë shumë, sa jëmë koleksionus i evidencave. Na e përmenëm këtu që nesër do shkohet në dialog, pa e lyp një bilancë tjetër para pak. A e dini ju që kryeministri dhe vend kryeministri dhe këtë kabineti kanë deklaru që na nuk shkojmë në dialog nëse nuk dorëzohen terroristët e Banjskës, nëse nuk jepet verdifi për Banjskën. Pra, kur kanë shku për dinarin, e kanë shkel parimin, dhe kur shkojnë nesër, atakohen me atë Petkovicin atë që e ka emrin ai, nuk më intereson. Ti je tu kontribu në një proces dialogus, dhe na do të me pa rezultatin e veprimeve tua, që shka ndiku edhe në procesin dialogus, edhe levizjet mana veriut, sa kanë pas efekt dhe sa nuk kanë pas. Tash, për veç e fundit për dialogun, që mos të te kalohet, unë e dëgjova, është problematike për neve, nuk mujmë i lypon vëgari i bashkimit e Europian, mujmë e thonë të nditën që është i pa drejt, po mekanizmat që ti i ki në dorë, me manovru, dhe levat që ki në dorë me manovru në rana procesit dialogus, duhet me qenë që edhe nështa jashtë syve të tyne, ose jo me shprejen e një loj force edhe rahjes e gjyksit që na jemi ku me ditë shka, me bo një veprim që mundet me të këthy në mënyrë progresive në një kohë tjetër. Pra, kur na dialogojmë, unë i lipi logaritë qeverisë të Kosovës. Bashkimi Evropian është i pa drejtë, e thonë të nditën, po kjo nuk kam leva ose nuk kam mundësime me gjyku për ato që i kam në dorë. Pra, Bashkimi Evropian sot u pozicionu më falni, ka ona e Serbisë duke thonë që ka të drejtë Vučići kur kërkën më u integru Serbët në institucionet në veri. Qëfar integrimi është taj? Kur ajo është të integrimi strukturave kriminale, nuk është të integrimi... Paralele. Paralele, sa të kriminalisë. E lirë dhe valjan. Nëse, eksiston. E vërtet, nëse presidenti Vučići, kër i kanë shua ata institucionet e Kosovës, e ka bo përmes një kliku, ata janë nën komandën e Beogradit. Dhe nëse e tërhekim këtë paralele, na e dim që ma politika ka Beogradit dhe Vučići specifikës. Dhe integrimi në sytë e BE-s, dhe integrimi në sytë e Vučići, nuk është integrim për Serbët. Se e angre grepin të Serbis. Po cilin grepe angre na? 2022. Nuk mujna jena, nuk mujna veprime tura, me dhe apo përbën prokim për Serbina. Presidenti a shumë shumë mirë. Për shtyri në zhjeljeve. Për shtyri në zhjeljeve. Në Europa që nga ka këthy, e aldikur, dhe të policia, nëse nga veprimet, nëse nga veprimet tona, e dini për zhjelit, na e kemi shty njëherë, bashkësia ndërkëmtore, prezidenti a tha, ka lypë me shty për të dytë, dhe e ka përdor shumë mirë argumentimin, po shumë mirë e ka përdor argumentimin, valen, ka thonë, nëse nga i shtym edhe njëherë, si pas kërkesës e Vučićit, se jam mur, dibar, prezidentja, votat për prezidente Serbskës. Pse radicisht me parlamentin e Kosovës? Lë, a çështë? A çe mendimi i presidentit? Jo, se kemi na tashoni srpske, kemi na srpske. Me manipulim. Jo, Osmani, sikur doja granica. A pajtohesh me argumentin? Do, duhet të kesh me votu Vjos Osmani. E janë ona. A pajtohesh me argumentin? Bonga rezerv. Le ti listën se. Ja trunë radicisht. Le ato. Ja ka dole. Ja bën votat të presidentit. Nuk duhet si pas Vučićit me përcaktuar në agjendë. A pajtohesh me Stovana? Kërë i uvyrë për mu prezident, e presin Serbskën, dhejnë në majtë natës, madje Radojqishit, madje dy votat Radojqishit vjosa Osmani po prezidente.
A pajtosh, a ju pajtosh që Vučići do të më na përcaktojë agenda tona. Femëluse shpresës gjithë. Njëre mos bëne eskivine, nuk ke nevojë fala. Se të skia ti kjo gjë. Shumë thjesht është. Nëse Vučići na përcakton agenda tona, ku jam rënë vota. Ne më shpoga gjëra kjo është problematike. Hajde, kjo është ata ishin hi atë, ishin hi. Kjo është problematike, kjo kanë gjetë diçka aty. Me unë ndjek si fond. Mimoza ka fol me ta, mos ha vetë. Mimoza ka fol me ta Leo. Këta kërën hi atë në vilë përket përgjimet e ty nëse kanë miso se e li këta vilë të ratë e qiqë e kërën zime ka ty në masa për këtë të mi me mështu vjetë që ka fojnë të levën me mështu dhe ka ti ka ona i qesën Valen në shtakon edhe përgjimet tjera, ku me dit unë se me që përgjën asë të sje se që që në mëta dhe kërën a disa tjerë dhe shme për shamu me i dhe kërën disa tjerë fakit të ka qenë masë një shone se të ne e bërë dhe modë për këndë që i kanë A më i kam i imi profilin. Asë për tira më bojë zikante. Qështë du të më dohë këtë që një thash? E thash, unë mëse që e thash. Në kërkonë logari ministrave ti se qësh jenë realizu ose nuk jenë realizu kërkime. Ta pas mundësi me shkarku ministra, nuk e ta bor, nuk e di për qëfar arsye, edhe kjo më në është njëna pej arsyeve që duhet më penalizu, sepse ka pas mundësi me ndru ministra të cilt nuk kanë qenë të suksesëm, nuk kanë mujtë pej asë deri në B me që një pikë deri në fundë. Një premtim. Jo, si e trajneri para praki komptorës Kosovës që ishka hupë si me dhënë 3-0, asë një lojtarë së ndrejke këtë lojë. Bile provojë e pak që të nejë këtë tjetër. Së një lojtë këtë forëtësia se dimë që. Të këtë që është jam e bëjës, e po është deklaratën e bëjës, dhe të që e mirë presim, mirë po, kur i lezanti që ato pika, po të ujë se 7 pikat kënë Vučićit. Dë të tëtë, ti i ke pas, sërpë të verit i ke pas sistem gjithësor, policin i ke pas sistem gjithësor, dhe më thonë ti para 2 vjet i ke pas. Qëre kuna ka këthy diplomacija këti vendi? Tashme, je tashme disku, je, pa lemë se të fojnë se të ngova. Pa lemë, je, lemë, lemë të fojnë. Se nuk mi aftona i me konë sërpë. Ajë du të me konë sërpë që i besën kësaj republike. Apo jo? Ajo betu, ja, ajo betu, ajo betu. O betu. Se ka heku një formën, se ka ka Vučići. Gam, gam, gam. Gam, gam, gam. Kjo, unë e këto, sërpë, me sërpë për i me. Me sërpë me sërpë për i me. Në në atërashishin poshtu, dhëtë më morë veshna me sëpën për i menë. Fëllë një, fëllë një meranë, fëllë një meranë. Po të ndërhyjne. Fëllë një meranë. Sajtë, që po të zërë? A ti sëpën për i dhe, sërra bandërinë në zëgjarë. Patkesia, patkesia është, dhe të ti po këthejër, diçka që e ke post. Ja, nuk e ke post. Je, ti ki me ime negociu, tash nuk këtë. Pumë të kurdisën për 2 gradit. Ti ke pos sërë në sistem gjithësua, në policini, i ke pos kretarët lokal, zilur prej popullësis lokale, edhe ti, tash mas 2-3 vjetë, keme u këthy me diskutu qatë osare. Qatë amere, qatë institucionë. Nga që me diskutu për... E kanë shpërlja barët, kanë shpërlja dinare, e kanë kontribu krimit, të organizum, strukturave paralele. Me që ta sërë kime punuti. Jo, duhet, duhet, një strategi tjetër e lirë. Për që atër më tonë, nuk mi aftën me koncert, po do me koncert që i besën kësa e republike. Që ata banor autoptonë, ti me që ata kime... Jo, kur ti të të Vučići, me do se institucionë. Ose kime i dëbu, ose kime i dëbu, ose kime u morë, ose kime u morë. Kjo është dështim i diplomacisë Kosovët. Po një marveshën 2013 ka thonë për integrojmë, po i fusim. Me u këtymë 2 vjetë e dhe bëja me ta përshëndet Vučićin, bëja sot ta përshëndet Vučićin me veprimin e ti, e ti ke posë të të kryme, veç me ka nivel tjetër, me diskutu të shka tjetër, ti ke me u këthy të ashtë, kjo është prapa. Duhet mekanizma që na i kemë në duar, me tregu bëjes që ata njerës të instrumentalizu për Vučićit dhe për u bëhu gradit, nuk në duar në sistem. Veç këshërën e në retrospektiv, ku konë Serbia para 5 vjetë në sytë, e bërësisë ndërkomtore, ku osot? Ku konë Kosova? Serbia ka bërë agresion dhe i Kosovës dhe Banska, edhe ku shikon sankcionet? Ku shikon sankcionet? Ku shikon sankcionet? Ku shikon sankcionet? Pse nuk dite me kapitalizu? Pse nuk dite? Ky diskurs politik, për me fajsu qëllimin e Republikës Kosovës, për dështimin e agendës Vučićit, është gabim logik. Ai është rikthye në pozicionin që ka qenë para vitit 22, kur pregadiste de facto në njëra nën shkonte në Bruxelles, në dialog, në tjetër nën pregadiste aksion agresionin kundër Kosovës.
Po ta merë mendja ty që se kanë ditë një pjesë e diplomatëve perëndimora? O, në raport... E kanë ditë shumë mirë, po dërin të kryonin aktë në raport me Kosovën, syjt e Partisë Ndërkombëtare, pozicionin para Partisë Ndërkombëtare, kush e ka më të mirë sot? U dasht dvi drejtori gjyqjes në Ballkan, që ta duhet të pamu, kush e ka më të mirë pozicionin e Banjskës zyrë? Serbia, dhe shka e gabimeve tona sot këqyrës që një faktor stabilitetin në rajon. Cia jo gabim, nuk ka bim logik, nuk ka bim i kriministit Kosovës, që nuk ka dit, nuk ka... Kosovës mëni me fajsu edhe për borën e par vjetëve. O, në sankcione jemi. Ska logik jo. E, në sankcione jemi. Po, ti, se jemi sankcione. Je për shkak se kryetarët e komunave janë në veri. Dhe Bashkimi Evropian pretendonte të krijonte predispozita për ndarjen e Kosovës. Kjo qeveri, nuk është e rastishme ajo që ka ndodhur në 24 shtator. Izolim. Madje që e tha ja, ja, që e tha një gazetar me përvojë të gjatë që i njerë rëthonat në Bruxelles edhe në vejet, jashtë zakonisht mirë, Augustin Palika. Po, e kam dëgju. Që e kemi posë kolegë, e kena punë do ko bashkanisht një... Me gjitha taj nuk është partizan, kështu si e ti. Aja analizon pak ma më ndërshu. Gjerman është kjo. Kuptimi le... Aja Gjerman është kjo. Aja tha, sankcionet tha, leqës kanë me u hjek, po edhe veç kanë me u shtu. Kësh? Gjermania, nani as Gjermania, Gjermania edhe Britania nuk janë mo. E, a du të gëzohme na prasodhë? Si pas kësaj logika, a du të gëzohme ne? Jo, kjo për me u shqetsu, kjo për me u shqetsu. Jo, kjo me u shqetsu, kjo ne kemi në pushtet. Ja, ja, ja. Ajo është dështimi BE-s, nuk është dështimi Kosovës. Po, dështimi BE-s. Dhe i diplomacisë bashkimit evropian. Politikë jashtë me... Që dhe ke që dhe të një kolegi ju një vëqë kulturë në vetë e kanë Kosovë. Dhe kemi BE-s u konë Kosovë. Dhe kemi të BE-s e tjetë arsë. Qysh ishtë deshë në Kosovë? Qysh ishtë deshë në Kosovë?